Përveç se për shkeljen e kushtetutës dhe përdhosjen e institucionit të presidencës, të cilin e ka kthyer në selin qendrore të LSI-së, Ilir Meta do hetohet dhe merret në pyetje edhe për vrasje, plagosje të shumë fisht, thirrje për kryengritje të armatosur, thirrje për tu armatosur si dhe thirrje për veprime të dhunshme. Ky është edhe plani më i ri i komisionit hetimor që do ngrihet për shkarkimin e Ilir Metës. Krahas dërgimit të një raporti në kuvend për shkarkimin e Metës si president, komisioni hetimor do të dërgojë edhe një dosje në SPAK me prova dhe informacione të mbledhura për Ilir Metën. Në dokumentin e firmosur nga 50 deputet, Meta akuzohet se qëndron pas eliminimit në mes të Elbasanit të Pierin Gjuvanit, i cili dikur kishte qenë një nga drejtorët më të besuar të Metës dhe Monikës, por edhe kryetari i LSI-së në Elbasan. Gjithashtu Meta akuzohet se qëndron edhe pas tre plagosjeve në ngjarjen ku u vra Gjuvani. Dyshohet se Meta është investuar për të vrarë Gjuvanin përmes një ushtari të Sali Berishës, në shenjë hakmarrje pasi Gjuvani po shkatronte LSI-në Elbasan. Por edhe nëse roli i Metës në vrasjen e Gjuvanit dhe plagosjen e tre personave të tjerë nuk do të provohet nga SPAK, thirrjet e tij për armatosje dhunë dhe kryengritje janë flagrante dhe publike. Komisioni i ligjeve ka shqyrtuar sot kërkesën për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Ky i fundit ashtu siç edhe pritej, u fshe si lepur dhe nuk u paraqit. Në një reagim Meta tha se sot ishte i zënë, por do të paraqitej më 10 maj në seancën dëgjimore. Socialisti Ulsimanja pyeti me ironi se çfarë kishte më të rëndësishme presidenti se sa shkarkimin e tij. Gjithsesi Manja e gjeti arsyen e mungesës së Metës, kur tha se ai e di që koha është e kufizuar ndaj dhe bën këtë sjellje. Megjithatë Manja tha se pasi parlamenti të votojë nesër për ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit, Meta do të dëgjohet në seancën e komisionit të ligjeve, por këtë nuk e vendos oreksi i kreut të shtetit, por komisioni i ligjeve që e ka në kompetencë. Grupimi Antibasha tashmë është formalizuar, grupi i demokratëve që kërkojnë dorëheqjen e parevokueshme të Lulzim Bashës, pas humbjes së radhës më 25 prill. Ka mbajtur sot një konferencë për shtyp ku kërkoi reformimin dhe hapjen e Partisë Demokratike. Edit Harxhi, Bujar Nishani, Ibsen Elezi, Arben Imami, Indrit Hoxha, Bislim Ahmeta, Edvin Kulluri dhe Arben Ristani thonë se Lulzim Basha nuk i frymëzoi qytetarët dhe se votuesi tradicional i kësaj force nuk u rikthye në kutitë e votimit. Ata kërkuan që Basha të marrë shembull nga ish-kryeministri Sali Berisha dhe të marrë përgjegjësitë e humbjes së 25 prillit. Largimi i Bashës nga Partia Demokratike, thonë ata, nuk është fundi i kësaj force, por fillimi i ringritjes së saj. Mirpo ai që bëri deklaratën e fortë ishte Arben Imami, kur tha se kanë informacion se Lulzim Basha po bashkëpunon me Edi Rama në mënyrë të nëndhëshme. Këtë bashkëpunim ata e quajnë tradhti të madhe dhe tentativë për ta zgjesuar opozitën. Pas rezultatit humbës të 25 prillit, individ dhe grupe partiako-mediatike të instruktuar e vërsulur nga Berisha Meta po i kërkojnë dorëheqjen Lulzim Bashës, me faktin se në 8 vite si kryetari i PD-s e opozitës nuk ka fituar asnjë nga 4 betejat zgjedhore. Në fakt kjo akuzë nuk është as pak e vërtet mbasi Lulzim Basha, përveç fitoreve me skemën një antar një vot të postit kryetar partie në 3 kongreset e PD-s, ka fituar edhe një betejë kundër Edi Ramës, më konkretisht me 28 maj 2018 ose një vit pas marrëveshjes së 17 maj 2017, me të cilën e detyroi Edi Ramën të jepte 6 ministri dhe 33 drejtori qendrore. Lulzim Basha e mundi mikun apo armikun e tij kryeministër në gjykatën e Strasburgut. Sipas dosjes gjyqësore, Xhaferi Sufi, vjerri i shefit të opozitës, fitoi gjyqin kundër qeverisë Rilindja për pallatin në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë, shkatruar me urdhër të Edi Ramës. Betejë e këtij pallati u fitua nga Lulzim Basha, ndërsa kushtet për këtë fitore u krijuan nga Edi Rama, i cili urdhëroi avokatin e shtetit të mos paraqiste në Strasburg dosjen me dokumentet e paligjshmërisë së ndërtimit të pallatit. Kostoja e gjobës totale që paguan shqiptarët për këtë luftë interesash dhe egoizmash mes Ramës dhe Bashës ishte 16 milionë euro, nga të cilat 13 milionë euro ju dhan vjerrit të Lulzim Bashës si dëm shpërblim për pallatin brenda detit. Prandaj nuk duhet nisur sulmi i nxituar ndaj Bashës, qoftë edhe i urdhëruar prej Berishës dhe Metës, mbasi Luli ka treguar se është aq i paparashikuar në betejat e tij me Ramën, sa nuk është çudi që edhe në prag të këtij 17 maji të fitoi përsëri disa ministri dhe drejtori në qeverinë Rilindja 3. Rezultati i zgjedhjeve të 25 prillit 2021 po dikton një ndryshim konjunkturash dhe pazarësh në skenën politike të Tiranës. Arben Ahmeta, i figura simboli i korrupsionit në politikën shqiptare, të cilit Edi Rama i ka besuar paratë shqiptarëve që nga viti 2016 kur dëboi Shkëlqimcanin, tashmë rrezikon të dalë jashtë loje për shkak se pranë Ramës po shfaqet çdo ditë më afër një tjetër ikon korrupsioni. Ai është Alqi Bllako, gjoja një prurje e re e Edi Ramës në zgjedhjet e 25 prillit, por që arriti të merrte LSI-s mbi 7000 vota në Tiranë duke hequr një mandat. Alqi Bllako është nyja e aferës 400 milion euro të Edi Ramës dhe Erion Veliajt me fabrikat e plerave. Pas kalimit në krahun e Ramës, Meta dhe Monika e akuzuan Bllakon se po blinte vota në Tiranë me paratë e korrupsionit. Alqi Bllako mori mandatin e deputetit në siglën e PS-s, por ambicia e tij është qeveria Rama 3 dhe pikërisht vendi Arben Ahmetaj, i veçuajturi tigri i financave. Së pari Ahmetaj nuk mund ta kërcënojë apo shantazhojë Ramën për pazaret e përbashkëta, pasi tigri embleme harbimit me femra në administratë dhe udhëtimet e luksit me charter është i zhytur si askush tjetër në afera të rënda financiare, si dhe ka dosje korrupsioni të pagjykuara që nga vjedhja e 50 milionë eurove me kompaninë Hermes 20 vite më parë.
Së dyti Ahmeta I ka 0 peshe elektorale. Ai ka dështuar sistematikisht në çdo palzgjedhje që nga viti 2005 deri në vitin 2021. Së treti Ramosi duan ca kurban në luftën gjoja kundër korrupsionit, në kushtet kur presioni ndërkombëtar për ndëshkime në nivele të larta sa vjen e rritet. Duke parë që nga krerët politik ka filluar harresa për ngjarjen e 21 prillit në Elbasan, bëhet pyetja, apo tentohet që edhe kjo dosje të sillet vërdall, derisa të pastrohet e minimizohet si konflikt ordiner, duke lënë jashtë hetimit shefat që I quan grupet e tyre në konflikt? Fakti është ky. Pas ngjarjes krye policia Ardi Veliu dhe zëvendës krye prokurori Elbasanit Alfred Shehu deklaruan me siguri të plotë se në makinat e kontrolluara të dy grupeve partijake në atë ngjarje nuk u gjet asnjë provë krimi zgjedhor. Mirpo nga raporti hetimor I paraqitur prej OPG-s në seancë gjyqësore, rezultoi se në makina janë gjetur lista votuesish, modele flet votimi, pasaporta, karta identiteti, vlera financiare e postera të kandidatëve. Çfarë po ndodh? Sipas deklaratës së kreut të SPAK në zëri Amerikës, dosja është në proces hetimi nga prokuroria e Elbasanit e nëse ajo do të shpallë mos kompetencë, hetimi do kalojë në SPAK. Nuk është fjala pse sipas kodit të procedurës penale afatet e përcaktimit të kompetencës apo mos kompetencës kanë kaluar dhe nuk po merret vendim për kalimin ose jo të dosjes në SPAK. Skandal është fakti se në këtë dosje nuk janë futur dy drejtuesit partijake kandidat Taulan Balla dhe Gazmend Bardhi. Madje nga policia e prokuroria nuk është kërkuar as zbardhja e bisedave të tyre telefonike me personat e përfshirë në ngjarje apo me shefat e tyre në Tiranë. Shenjë mbylljes së kësaj dosje është edhe fakti se pjesa e hetimit nuk janë bërë as drejtori I policisë së shtetit Ardi Veliu dhe zëvendës prokurori I Elbasanit, të cilët bën deklarim të rrem duke fshehur provat e krimit zgjedhor. Në vazhdim të denoncimeve për shitblerjen e votës nga socialistët më 25 prill, sot Partia Demokratike bën një tjetër denoncim, ku akuzon klanin Koka Çela Raja Çyrbja e Bushi në krye të blerjes së pushtetit. Sipas Elis Blu, skema e blerjes së votave në qarkun e Durrësit arriti në 1000 euro për familje. Sipas demokratëve, Partia Demokratike kallëzoi në SPAK 3 herë para zgjedhjeve ushtrin me mbi 70 mercenarë të Ramës për blerjen e votës. Por SPAK heshti. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve angazhohet se do të hetohen me themel të gjitha shkeljet dhe shkelësit e procesit zgjedhor të 25 prillit. Në një deklaratë për mediat Ilirian Celibashi deklaroi se KQZ është duke kryer kryqëzimin e të dhënave dhe shumë shpejt do të ketë një database me të dhënat e personave që e kanë vendosur gishtin, më shumë se një herë në pajisjen e identifikimit elektronik të zgjedhësve, lidhur me pretendimet dhe denoncimet për shitblerje të votës. Celibashi tha se do të hetohet nëse ka pasur manipulime zgjedhore. Drejtësia vonon por nuk harron për Fatmir Mediun, ish-ministrin e mbrojtjes në qeverin Berisha, një nga përgjegjësit e tragjedisë së Gërdecit. Edhe pse çështja u pushua nga gjykata e lartë, familja Durda ka vazhduar luftën pavarësisht pengesave. Feruzan Durdaj dhe Zamira Durdaj, përkatësisht vëllai dhe nëna e 7 vjeçarit, që u bën një nga viktimat e tragjedisë së Gërdecit, kanë depozituar në SPAK një kallëzim penal kundër Fatmir Mediut. Pasi mori kallëzimin, SPAK gjykon dhe vlerëson se nuk ka asnjë pengesë për rifillimin e hetimeve për këtë dosje. Ndaj kërkon revokimin e vendimit të gjykatës së lartë, e cila e pushoi më herët çështjen e bujshme. Kandidati Fatmir Mediu rendit me numrin 7 në listën e PD-s në Tiranë, ku pa asnjë dyshim emri I tij është shkruar me dorën e Berishës dhe ashtu siç pritej e përlau mandatin e deputetit. Tani gongu I drejtësisë për Mediu ra dhe Fatmiri duhet nxjerr nga parlamenti për të futur në dhomat e SPAK-ut apo BKH-s, aty ku edhe e ka vendin. Pamfleti ka transmetuar me zë e figurë analiza të thella investigime dhe informacione lidhur me implikimin e Fatmir Mediut në dosjen Gërdeci, por jo vetëm. Si edhe pse duhet të ishte me kohë me vakt në bankën e të akuzuarit. Ministria e jashtme Ulta Gjashka priti sot në takim ministren për bashkimin Europian të Austrisë Caroline Edt-Stedler. Në konferencën e përbashkët për shtypje e fundit theksoi se bashkimi Europian duhet të përshpejtojë antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ministria Edt-Stedler konfirmoi mbështetjen ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor, ndërsa theksoi se bashkimi Europian është I paplot pa antarësimin e këtyre vendeve. Në fjalën e saj Gjashka tha se Shqipëria vion angazhimin e saj drejt rrugës së bashkimit Europian, pavarësisht kushteve të vështira të krijuara nga pandemia. Ministria Gjashka kërkoi nga zyrtarja e lartë lehtësimin e pengesave për vendet e Ballkanit, kur vjen punat e paralajmërimet për vendosjen e pasaportave si kusht për lëvizjen e lirë të qytetarëve. Europa në një botë në ndryshim. Po mbahet në Firenze të Italisë konferenca dyditore mbi bashkimin Europian, një takim I lartë në nivel global që organizohet çdo vit, pjesë e 150 të pranishmëve. Është edhe kryeministri Rama. Roli I Europës në botë është tema qendrore e kësaj konference, e cila do të analizohet në 8 panele diskutimi mbi inteligjencën artificiale, siguria e gjeopolitikës, plani I rimëkëmbjes së ekonomisë dhe shpërndarja e vaksinave, alianca për mbrojtjen më të mirë të shtetit ligjor, hapësirat qytetare në BE, fqinjësia dhe raportet e BE-s me rajonet fqinje dhe politika e jashtme europiane. Kryeministri Rama është I ftuar në panelin mbi mbarëdhëniet e Bashkimit Evropian me rajonet fqinje, së bashku me europarlamentarin David McAllister. Qyteti Elbasanit është tronditur mes ditën e sotme nga një krim në familje. Të shtëna me armë zjarri u raportuan pranë gjykatës së Elbasanit. Mësohet se shtetasi Koço Buzo, 58 vjeç, me profesion ish polic,
ka qëlluar me armëzjarri tip Kalashnikov në trup bashkëshorten e tij, ndërsa ka tentuar t'i pres fytin me një mjet prerës. Konflikti ndodhi në rrugë ku I pranishëm ishte edhe djali I çiftit, I cili tentoi t'i merrte armën e krimit të atit dhe ta vriste. Sipas burimeve, djali ka arritur t'ia marrë armën e krimit të atit, por nuk e ka qëlluar. Fatkeqësisht gruaja Liliana Buzo, 54 vjeçë, ka ndëruar jetë në spitalin e qytetit vetëm pak minuta pas transportimit. Ndërkohë policia ka arrestuar menjëherë pas ngjarjes autorin. Nga të shtënat me armëzjarri ka mbetur I plagosur një kalimtar I rastit, një efektiv policie dhe avokati I viktimës, I cili ka marrë 3 plumba dhe është transportuar me urgjencë në spital. Mësohet se çifti ishte në proces divorci, si pasojë mosmarrveshjeve për motive xhelozie. Pasi shëbat vendosën se nuk do ta aplikojnë pasaportën e vaksinimit si kusht për lëvizjen e lirë të qytetarëve, presidentja e Parlamentit Evropian Ursula von der Leyen shprehet e gatshme për të diskutuar anullimin e kësaj pasaporte edhe nga Bashkimi Evropian. Ky I fundit thotë se është I gatshëm të diskutojë këtë vendim. Tani më që edhe shëbat kanë marrë vendimin e tyre. Vendimin e shëbave organizata botërore e shëndetësisë e quan historik, duke këshilluar në këtë mënyrë edhe Bashkimin Evropian të bëjë të njëjtën gjë. Një shishe vere franceze që u rrotullua rreth tokës për më shumë se një vit është vendosur në shitje. Shishja e Petrus 2000 e bërë nga rrushi Merlot në rajonin e Bordeaux, kaloi 14 muaj në orbit si pjesë e një studimi kërkimor të financuar privatisht mbi ushqimin dhe bujqësinë. Të martën Christie's njoftoi se vera është tani në dispozicion përmes shitjeve të saj private. Shtëpia e Ankandit vlerëson një çmim shitje prej 1 milion dollarësh. Tim Trip 3, një master I verërave që punon në Christie, I tha BBC se një shishe e rregullt Petrus 2000 do të shitet gjithashtu së bashku me shishen e moshës, kështu që blerësi me fat do të jetë në gjendje të krahasojë të dyja. Space Cargo Unlimited dërgoi 12 shishe verë në stacionin hapësinor ndërkombëtar në nëntor 2019, pas më shumë se 400 ditësh në hapësirë duke udhëtuar rreth 300 milion kilometra. Në gravitet zero, vera u kthye në tokë në janar 2021. Shkencëtarët e analizuan atë dhe një grup provuesish të verës u përpoqën të provonin një grup në Institutin e Verës të Universitetit të Bordeaux në mars. Për ta krahasuar atë me shishet e moshës së tokës, James Anson, gazetare dhe autore e librit Inside Bordeaux, ishte një nga të paktat me fat. Është e vështirë për mua të them nëse ishte më mirë apo më keq, por ishte padyshim ndryshe, I tha ajo BBC-s. Aromatikët ishin më lules dhe më të tymosur, gjërat që do t'i ndodhnin gjithsesi Petrus, ndërsa plakeshin. Bill Gates dhe bashkëshortja e tij Melinda janë divorcuar pas 27 vitesh martesë. Pasuria e tyre kap shifrën marramendse prej 127 miliard dollarësh dhe ky lajm duket se ka lumturuar jo pak femrat në botë. Madje më njëherë pas ndarjes, themeluesi të Microsoft I ka ardhur një propozim publik I drejt për drejt për martesë në llogarinë e tij në Instagram. Këngëtarja e njohur serbe Neda Ukraden I bëri një koment në një nga postimet e tij në Instagram, duke I thënë Billit se dëshiron të plaket me të.